Kamaru ki ben. Pensia, po po, kamaru, për pensionistët njëherë kamaru. Këtë po diskutojnë rreth e për çark njën tjetër, me morë, po s'ka kush mi aktivizu. Me dalë, po tak, tak të gjithë, grumull, si mi t'ulvis për këtu. Kush e ka fajn për çmimet e larta në vëndet ku pushojnë turistët dhe jo vetëm? Politika apo biznesmen? Po politika ato. Kush e një mo biznes? Politika. Të nuk e shef 600 pensionist, kur vje puna, 40.000 lek, 150.000 lek ato që kanë pas ashtu. Kamaru ki për bënë. Pensio, po po, kamaru, për pensionistët njëherë kamaru. Këtë po diskutojnë rreth e për çark njën tjetër, me morë, po s'ka kush mi aktivizu. Me dalë, po tak, tak të gjithë, grumull, si mi t'ulvis për këtu. Se e këtë një më përbesimin? Po hun pra, se nuk japin, 80.000 lek pension, që të pëdaj, ku të shumë shka. Si e dini? Si e dini, të në maj e fmit, hala. Po, për po të kishim fmit, kotë, me mos dalë. Si e dhe qmimeve në vëndet ku pushojnë turistët dhe jo vetëm, e kanë fajnë politikanët apo bizneset? Politikanët. Sepse nuk kanë rrogat e larta.